Përshëndetje, kam bërë një listë paraprake të temave nga të cilat jam marrë ushtrime për të zhvilluar testin e 3 muajor, dhe më thënë testin për 3 muajorin e parë nga shtatori në dhjetor. Temat janë rrenja 4 ore dhe prime me rrenjën 4 ore, dhe mbledhje, zbritje, shumëzim, pjestim të numrave me rrenjën 4 ore, dhe prime me numrat të plot, zbërthimi i shprejve algebrike dhe thjeshtimi tyre, kendet e të kundërta në kul, trekenqa dybinishëm, numrat e përzier, thyesat e parregullta, krahasimi mbledhja dhe zbritja e thyesave, renditja e thyesave, gjetja e pjesës së një madhësie, dhe problema me gjetjen e pjesës së një madhësie. Suksese!